I shkreu gjykatës kushtetuese, Bashkim Dedja është dënuar me 6 muaj burg, por nuk do të qëndroj asnjë ditë pas hekurave, pasi gjykata kundër krimit organizuar dhe korrupsionit ja ka konvertuar dënimin me një vit shërbim prove. Në përfundim të gjykimit, ai është gjetur fajtor për akuzën e fshehjes dhe deklarimit të rrem të pasurisë. Bëhet fjalë për dy apartamente, një në Tiranë dhe një në Golem, dhe një hua prej 10.000 eurosh. Sa i takon apartamentit në zonën bregdetare, Dedja ka thënë se është i vëllait të tij dhe thjesht e ka pasur në përdorim, por ky pretendim i tij nuk e ka bindur gjykatën. As pak bindës nuk ka qenë as argumenti për apartamentin e blerë në Tiranë, për të cilin Dedja pretendon se i ka marrë hua kunatit 10.000 euro në vitin 2000. Por nga gjetjet e SPAK rezulton se hua dhënësi nuk ka pasur mundësinë që t'ia jepte këtë shumë. I shkruetari gjykatës kushtetuese e kaloi shkallën e parë të vettingut, por ishte shkalla e dytë kolegji posaçëm i apelimit që e rrëzoi duke e larguar nga detyra. Bashkim Dedja është i pari nga ish gjyqtarët dhe ish prokurorët e shkarkuar nga vettingu që dënohet nga gjykata e posaçme kundër krimit dhe korrupsionit, ndërsa të tjerë ish gjyqtar dhe ish prokuror të shkarkuar nga vettingu janë ende nën hetim. Për akuzën gjashmësh në hetim edhe ish gjyqtari tjetër i kushtetueses, Fatos Lulo.